Nächste Problem nach wird ja det Morator po 9 Gaura Staate in Gesi der Norn 4 pas dite për ndërtimin e një banese. Sa murator duhet të shtohen që e njëjta punë të bëhet për 3 orë më pak. Pra, punohet nga ora 7 deri tek ora 16. Që do të thotë që nga këta 8 murator punohet për 9 orë. Ne kërkojmë që kjo punë të bëhet në 3 orë më pak, që do të thotë se kjo punë me shtimin e numrit të muratorëve do të bëhet për 6 orë. Duke patur parasysh që 8 murator punojnë secili nga nëntor, atëherë vëllimi i përgjithshëm i punës do të kryhet në 72 orë pune. Pra 8 shumëzim 9 jep 72. Në mënyrë normale që ky vëllim pune do të mbetet i njëjtë, pra në fund të fundit edhe në qofse punohet për 3 orë më pak, pra në qofse punohet për një kohë për 6 orës, përsëri numri orëve të punës duhet të mbetet i njëjtë, pra 72 orë. 72 orë do të bëhen nga një numër tjetër muratorësh, jo nga 8 murator, por nga më shumë se 8 murator, të cilët do të punojnë se cili prej tyre, pra nga 6 orë. Duke pjestuar 72 me 6, ne arrim në përfundimin që duhen 12 murator për të kryer këtë volum pune. Pra, kishim 8 murator që punonin nga nëntor se cili, dhe tani duhen 12 murator që të punojnë nga 6 orë se cili. Kështu mund t'i japim përgjigje problemit që duhet të shtohen 4 murator që puna të bëhet në një kohë prej 3 orë më pak.